Përshëndetje çuna, sot do bëjmë një trade me këtë Rip Bacon Los Sigleteras për La Grande Compilazione 100 milion. Si që thash në video tjetër, do ju tregoj edhe ALT-n. Ja ku është, kati i parë nuk ka gjëra të mirë. Kalojmë te kati i tretë, La Grande Compilazione, 6-7 Radioactive, No My Present, Lavanderito Spinito, edhe Swaggy Bros. Ky është ALT-ja. Çuna, nëse doni të bëni offer në gjë për këto, shkruani koment. Tani të shkojmë me trade për. E çfarë? Tani do e shif Los Chicleteras. Scam edhe sikur t'jetë trade 1 milion e sipër, do bëhem trusted streamer edhe shifeni këtu a do i bëj scam. Merri, bëni screen record a do i bëj scam. Tani çuna. E shikoni që nuk bëj scam. Tani do kalojmë që këtë ALT-ja, që mos ta vjedhin. ALT-në e kam me një shok, nëse e doni userin e ka Usule 3452. Ndoshta do bëjmë një collab edhe me atë. Ai ka shumë gjëra të mira te akaunti i vet. Kështu që çuna, nëse doni një giveaway, e keni 50 like, do bëj giveaway. Besoj që do bëj giveaway këto të dyja këtu. Los Cicleteras La Grande, 50 like. Pastaj kur të rriten like-et e tjera do bëjmë giveaway 6-7 edhe po nuk e bëjmë trade, këtë do e bëjmë giveaway kur shkojmë 1000 like ose 1000 follower. Shre çuna, shifemi video tjetër.